la memoria veramente terribile, quindi non mi ricordo manco il nome. Po besoj që keni me marrë shumë kujtime këtu në Prishtinë, po besoj që kanë me qenë të mira dhe kanë ju shërby juve si artistë edhe në të ardhmen. Kaq kishim nga kjo intervistë, ju falenderoj shumë për kohën dhe uroj që keni më kënaqë në Sun Hill dhe pa dyshim që ka me qenë kështu. Guarda, spero senz'altro. Sigurisht, do të kthehem në shtëpi me kujtime shumë të bukura. Faleminderit shumë për intervistën dhe shpresoj të rikthehem shpejt. Faleminderit.